Rikthehemi tek lajmi i parë i këtij edicioni informativ. Është një çështje në fakt që edhe gazetari Bled Marku disa javë më parë e ka bërë me dje fillimisht në këtë studio, ka qenë gazetaria Ola Mitre, e cila është ndalur më gjerësisht në orët e fundit duke dhënë më shumë detaje mbi një skandal të radhës, duhet thënë që ka të bëjë me pronat e shqiptarëve. Me gjithë ju shikues të nderuar, qeveria në bashkëpunim me bashkitë ka përgatitur një draft vendim për të futur në lupën e inspektoratit ndërtimor të bashkive dhe inspektoratit kombëtar të gjitha pallatet që janë më të vjetra se sa 50 vite. Këtu po ndalem, kaq po them për momentin, për të ndalur më gjerësisht në këtë moment me zotin Gent Kaprata, të cilin e kam në studio, urbanist, pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje. Për efekt kohe nuk po e ritransmetojmë kronikën, po e sqarojmë tashmë për qytetarët. Çfarë ka te ky projekt vendim? Si e shihni? Si vazhdim të një historie që ka nisur para 10 vjetësh, edhe merr pak nga pak, por gjithmonë në mënyrë progresive nga të drejtat lirit e pushtetit vendor për së pari, nëse ju kujtohet, vitet e para, dhe tani edhe në lirit dhe të drejtat themelore të shtetas vetë. Qëfar parashikon? Qëfar parashikoj unë? Qëfar parashikon këj projekt vendim? Si e keni parë, qëfar vendim? Projekt vendimi parashikon që çdo objekt ndërtimor me qëllim banimi, pra shumë familjar banimi, do futet në një proces matjes të parametrave, treguzve, teknik të qëndrueshmërisë mekanike të ndërtesës, të cilën do ta bëj ose do ta drejtoj një institucion në varësi të qeverisë qendrore, Instituti i Ndërtimit është ai. Dhe mbi këtë do vendoset nëse ai objekt teorikisht a është i qëndrueshëm ndaj një goditje sismike apo jo. Pak a shumë këto gjëra dim ne nga projekt vendimi, se vetë projekt vendimi nuk është se ka dalë në një formë të plotë. Skem, teksa tua kaq, është një skem e ngjashme me 5 majin apo me kombinatin? Po, prandaj, kjo është e qështja, por problemi parë, prapë ngjashme me këto dy skema që folëm, është fakti që ky është një vendim qeverie cili në fakt është qartësisht jashtë kushtetutës, në kundërshtim me kushtetutën. Në më është dashur ta sjell këtë çështje edhe në rastin e marrjes ose e marrjes nga shteti, qeveria e kateve të ndërtimeve ose kateve paleje në ndërtesat me leje, nëse ju kujtohet doli një vendim i konfiskimi famshëm, sepse duhet kuptojmë që një vendim qeverie ka disa rregulla si shkruhet edhe për çfarë bëhet. Rregulli kryesor, rregull më bazik i tyre, më i rëndësishëm prej tyre, është fakti që një qeverisje nuk mund të krijojë një vendim qeverie nga zero, i cili në çdo rast duhet t'i takojë një ligji specifik. Dhe këtu nis, meqense po shtjellojmë ligj ose po flasim mbi vendimin. Vendimi përcakton ose thuhet që përcakton se ky vendim qeverie rrjedh si pasojë ose vjen në vazhdimsi të ligjit për inspektimin e punimeve në ndërtim, i cili është një nga ligjet bazë të, le të themi, të atyre politikave kombëtare në çështjet e ndërtimit, ndërtimtarisë, që ka shoqëria shqiptare ose shteti shqiptar. Në fakt, në atë ligj nuk ekziston asnjë nen i cili të përcaktoj, sikurse neni 118.12 i kushtetutës detyron, asnjë nen nuk ka në këtë ligj i cili të thotë që për këtë arsye ndërtohet ose krijohet ose draftohet dhe më të miratohet nga Këshilli i Ministrave një vendim qeverie. Pra do të thotë që nëse nesër dikush shkon në gjykatë dhe më shpresoj të ketë një autoritet në gjykatë kushtetuese, këtë vendim qeverie për 5 minuta e hedh poshtë. Ligjet në Republikën e Shqipërisë, edhe në këtë gjendje se siç ka ta ndisur Republika e Shqipërisë, ka një karakter, legjislacioni ndërsi ka një karakter të qartë hierarkik. Do të thotë që nuk mund të krijojmë një vendim qeverie, një draft vendim qeverie, nëse ai nuk rrjedh nga një ligj ose nga një nen specifik i ligjit i cili të përcaktoj edhe fushën e veprimtarisë që do përcaktoj kjo VKM. Pra, që në këtë... Jemi totalisht jashtë fushës. Jemi totalisht jashtë fushës kushtetuse. Mirë po, diri këtu nuk është se thamë si është e përcaktuam... Si është e përcaktuam, po, por nuk është se thamë ndonjë gjë të zgjuar ose ndonjë gjë të pandodhur, sepse këtë ka bërë qeveria shqiptare... Ose një gjë që t'i bëj përshtypje qytetarëve, thonë ndryshe. Nuk di ta them këtë, sepse kjo
qytetarëve normalisht duhet matur, janë të shqetësuar. Po e bëjnë ndryshe. Jo, sigurisht që i prek me drejt për drejt. Jo kjo, po vendimi i qeverisë. Vendimi i qeverisë thotë që ka qeveria i njeft vetes të drejtën që të vendosë në mënyrë shumë subjektive. Duhet kuptojmë që edhe institucioni më teknik në botë këtë vlerësim nuk e bën dot kaq në mënyrë kaq të qartë ose të ndaj në një përfundim qartësisht që nëse ndodh një tërmet ose ndodh një fatkeqësi tjetër e ngjashme natyrore, ky objekt bie ose jo. Është shumë do jetë shumë subjektive, është shumë cilësore. Nuk ka një matje reale që të themi që të kemi besim një herë që ky si proces do shkoj në përputhje me synimin e shprehur të vetë, të shprehurin, jo atë që merr ka në përmendje. Çka do thotë kjo? Imagjinohet tani në një vend ku janë tronditur një nga marrëdhëniet më të mëdha që ka dhe themi administrata e shtetit dhe popullësia ose demografia ose qytetaria, aty komuniteti, kombi në rastin tonë se themi dot, se jemi ndarë në dy, është tronditur kjo marrëdhënie që me tërmetin e para 2 vitesh me ngjarje të tjera shumë të ngjashme me këtë që po diskutojmë ne sot, ku interesi publik dhe interesi i administratës qeverisë ka qenë jashtëzakonisht shumë i ndryshëm. Në këtë kuptim ne kemi të vështirë, përveç se është e pamundur në kuptimin teknik ose është e vështirë në kuptimin teknik, ne edhe në kuptimin sociologjik ose politologjik të fjalës e kemi të vështirë ta perceptojmë atë sepse nuk ka ngelur një punonjës si shtetit që s'na ka gënjur nganjëherë. Pra, do të thënë, marrëdhënia jonë e besimit nuk ekziston më. Pra, është një situatë shumë e rëndë për mua e cila kërkon ndërhyrje të fortë politike. Është një çështje politike, do një ndërhyrje të fortë politike. Të shpresojmë se opozita do e marrë shumë se un jam i bindur që opozita do e marrë shumë se duhet ta marrë seriozisht. Për shembull në këtë moment që po reagon e shoh përmes fleshit informativ pikërisht për këtë çështje që ne po flasim, meqense po ndaleni tek opozita. Po patjetër, është një çështje e madhe, duhet kuptojmë, domethënë nëse ka një përgjigje të madhe se un nuk dua t'ju ndërpres, po ka një numër të madh të këtyre ndërtimeve që ne po flasim, se kemi parasysh që kjo është për gjithë Shqipërinë, për të arritur në vëmendjet publikut dhe bëhet fjalë për një bashkëpunim mes qeverisë dhe bashkive. Po, ja të bëjmë një llogari shumë të trashë, pra, thjesht në vitin 1992, qeveria Meksi bëri ose privatizoi rreth 230.000 apartamente, që janë pikërisht këto për cilën po flasim, të ndërtuara nga vitet 60 ose edhe çik më parë 50 ca vitet deri në vitet 80 ca në kohën e regjimit komunist. Pra, ishte stoku kombëtar shtetëror i banesave dhe u privatizua për qytetarët. Janë pothuajse kaq, pra rreth 230.000 ndërtesa, nëse flasim vetëm për ato që ne i quajmë pallate ose ndërtesat e shumë familjare të banimit, da? Sepse ka edhe me qindra, mijë banesa të tjera, të cilat ne i quajmë atëre private në qytet dhe masivisht në fshat. Nuk e dim deri ku do shkojnë, por nëse po flasim për pallate, atakojnë rreth 230.000 për afërsisht gjithmonë, shumë për afërsisht, 230.000 apartamente, jo pallate. Që pa tjetër në numrin e vogël të apartamenteve që kishte një strukturë, një palat, ne i kemi jetuar, ato kanë qenë 5-4, përgjithsisht për t'i bërë mesatarizuar, për t'i mesatarizuar prapje 2.5 apartamente në katë, sepse kishte hyrje, le t'i quaj, me 3 apartamente, po përgjithsisht ishin me 2, pra për t'a mesatarizuar, le të themi, po t'a pjestojmë atë 230.000 parafërsisht banesa, me 12 që ka një mesatare gjithmonë një palat, një hyrje palati, duhet kuptojmë që bëhet fjalë për 10.000, thamë 230.000, le të themi 5-6.000 ndoshta edhe më tepër palate të cilat janë në diskutim. Relativisht i madh në fakt. Ka një element që jemi ndalur sot për gjatë materialit që transmetuam pak çaste më parë. Se dakord, bëhet ky vlerësimi i sigurisë. Vendoset nëse do të shemben apo do të riparohen. Është qetësuese për ju fakti që nuk jepet asnjë sqarim çfarë do të ndodhë me pronën nga ky moment e në vijim. Pra, thë ndryshe, po rrezikojmë, ju e përmendët që në kryetherës që preket një nga drejtat bazë të kushtetutës që është prona. Po rikthehemi, po rrezikojmë të rikthehemi vite pas në periudhën e diktaturës ku nuk ishte gjithçka ishte shtetëzuar dhe nuk ishte asnjë të drejtë të tjetërsoj, kemi parë fenomene të tilla përgjatë këtyre muajve të fundit. Po ky është thelbi në fakt, domethënë, nëse ne shikojmë të ftohtë,
pa të interesin politik të fjales, a? Neve e shumë e qartë. Neve kemi hyrë që në fillim të kësaj majorance, për nuk pasem për majorancën e parë, për mandatin e parë, ne kemi hyrë në kufizimet forta të lirive të pushtetit vendore, kemi azjesuar atë totalisht. Dhe nuk po flas vetëm se 60 kryetarët e bashkive janë socialista, a? Po flas që funksionet e veta janë praktikisht zero, se edhe kur ishin demokratët, në një pjesë për tyre qeveria e kishte katandisur. Qarku është një institucion shumë i rëndësishëm i qeverisës, i cili nuk kanë asnjë funksion tani në mënyrë absolute, mirë po marrin rrogat në kuris të taksave shqiptarëve. Dhe pasi hoqën pushtetin vendor, dhe ne të dy bashkë kemi folur shumë për këtë çështje, sepse kjo është hapi i parë, na e thot gjithë teoria e demokracisë, na e thot shumë, na e thot Tocqueville, ka qenë një ndër të parët që thot që një tiran e nis me goditjen e pushtetit vendor, shkatron pushtetin vendor. Dhe pasi shkatroi pushtetin vendor, pasi i provokoi në shumë çështje sensitive në fakt për publikun, të tipit ndërtesa pa leje, mos pagese energjisë, pra e goditi shumë fort identitetin e familjes, megjithse ato familje vërtet kishin bërë ato shkelje për cilat, ose në një masë caktuar e kishin bërë ato shkelje, prap, godita është aqe fort, sa që pak nga pak, tani nena duket pothuajse normale, sepse duhet kuptojmë një gjë, socializmi kështu funksionon, nuk është se del kundër, kush do ishte kundër tani në parim që neve të siguruemi që ndërtesat dhe pallatet kujtojmë janë të sigurta. Ka njëri, shumë e bukur kur thuhet. Ka njëri që thot del kundër kësaj, që të mos kontrollohen pallatet, se ne të dy që ndalemi te aspektet e tjera do të mendoshim dy herë para se ta. Po patjetër, mirë, po çfarë prodhon kjo? Sepse qeveria patjetër mund ta ketë problem shëndetin. Kemi 30 vjet në të cilat ne nuk kemi bërë asgjë për mbajtjen e banesave. Ky është produkt se unë për shembull kam shkruar, shumë autor tjerë kanë shkruar që kujdes sepse po na vjetrohet stoku i banesave dhe ndërkohë nuk bëj asgjë. Socializmi, ai që kemi pasur, aq i keq sa ç'ishte, i bënte nga njëri konstruksion objekteve të këtyre pallateve për cilën po flasim, në një farkohe dhe ato le të themi rigjenerohen ose ripërmirësohesh ose ngrihej një çik niveli, një herë në kohë ato mos siç kishte socializmi, duhet ta kuptojmë që ishte në socializëm shumë varfër. Rreziku dihet, e kemi qartë që rreziku dihet si do ta zgjidhim këtë çështje. Si do ta zgjidhim? A do t'ia lëmë tregut duke qenë se shteti si një organizëm vetë vendos? Çfarë ndodh me këtë? Po, nisur nga këto baza. Duhet të kuptojmë që nuk është se vërtet ajo shkruajtur për gjithë këto, vetëm Tirana 1000 ca pallate, me gjithë këto ndërtesa, nuk është se të tëra do rrëzohen, të tëra ato që atëherë. Se pra, këtu valet një teori tjetër që ju e keni me shumë merak dhe keni shkruar kaq shumë. Do shemben X numër pallatesh. Do shëmbën ato se këto po thoshim. Do shëmbën ato që duhen shëmbur. Me taksat e shqiptarëve edhe me para të tjera do ndërtohen një pjesë e ndërtesave në vendet e tjera dhe do u jepet një apartament sa 1% shumë e ulët të atij apartamenti që kanë pasur, thjesht do futen brenda dhe kjo është çështja që mos shkoj këtu. Nuk është se vërtet do prishen të gjitha, do prishen ato që vërtet kanë ndjeshmëri nga tregu shumë i monopolizuar i ndërtimtarisë në Shqipëri. Tjeni shumë qartë që pra, shumë në shumë rrethe preferohen. Pa diskutim. Në shumë rrethe as nuk do zbatohet se s'ka asnjë interes, ë? S'ka asnjë interes biznesi. Ktu duhet kuptojmë gjithë korniza është kjo për ta thënë pesë. Për Tiranën thon ndryshe. Për Tiranën edhe në këtë kuptim. Qeveria se ne zumgoj, qeveria Rama që jemi të qeveria e tretë Rama, ka thithur pushtet, ka akumuluar pushtet, ka mbledhur pushtet e vetja direkt tek Zoti Rama, dhe kam marr nga njerëzit, kam marr nga qeveria vendore, kam marr nga qeveria rajonale atë çarqet që zonë ngoj dhe tani këtë pushtet ja servir ose ja shet klientëve të vet. Është kaq e thjeshtë, mos mendoni se është ndonjë gjë e madhe. Pra, biznesi i ndërtimit i cili ndërton rreth 2 milion metër katror ndërtesa banimi në Tiranë, vetëm në Tiranë, kur Shqipëria po humbet banor, domethënë ne kemi domethënë e parë në gjeneral është e tmerrshme. Neve nga vitit në 30 vitet e fundit kemi humbur rreth 2 milion shqiptar, kanë ikur në emigracion jashtë, 1.900.000 sipas kjo e llogaritur, jo e thën kot. Dhe kemi humbur 2 milion shqiptar, ndërkohë që kemi ndërtuar edhe 1.500.000 ndërtesa ose banesa të reja. Pra ka diçka të madhe që nuk shkon. Kjo tregon që do shkojmë në këtë drejtim.
këtë din të bëjnë, këtë do bëjnë. Varet shumë është një çështje politike, më shumë se sa politike në kuptimin e partive, është më shumë është politike në kuptimin e qytetarëve. Qytetarët nëse do ta lëshojnë edhe këtë, le ta lëshojnë, nuk ka, është një gjë që nuk kemi çfarë bëjmë. Por jemi përballë dy rreziqeve, së paku sikundër ju po përmendni për të bërë një përmbledhje. Me shumë gjasa, po sigurisht duhen më shumë detaje në vim. Qytetarët nuk do të kenë të drejtë që këto apartamente ti ripërdorin, pra ti tjetërsojnë, tjerë, ti shesin. E thamat, po nuk ka mundësi ajo. Dhe dyta, një mbi popullim tjetër, pra shtimi kullave të tjera që do të shtojë edhe më tej densitetin. Densitetin do mbylli shkolla në për Shqipëri, do shpopulloj Shqipërinë, sepse duhet të kuptojmë dhe jap ta themi sot për herë të parë në televizionin tuaj. Ka 4 vjet që sipas statistikave të mia, jo të Instatit, Tirana është duke humbur për vete banor. Pra, ajo Tirana që ka në 30 vjet është rritur, tani ka 3-4 vite që humbet dhe ajo, humbet gjithë Shqipëria për Tiranën, dhe Tirana në karshi me botën e qytetëruar, botën tjetër, të mos tym fare. Si ndodh kjo? Kjo ndodh pikrisht sepse po shpopullohet. Domethënë ishte faza e dytë, ne bashkë kemi diskutuar në televizionet të tjera, ndoshta edhe këtu. Faza e parë e shpopullimit të Shqipërisë ishte e shpopullimit 8 rajoneve kryesore ose 8 qarqeve kryesore të Veriut, të Perëndimit, më fal, të Lindjes edhe të Jugut. Ë, mos tym 8 qarqe kryesore humbën popullsi karshi Tiranës. Tani Tirana po humbet, sepse çfarë do ndodhin? Kjo dihej. Do vinim në Tiranë, njerëzit do vinin në Tiranë dhe çfarë do bëjnë? Do rrinin, sepse nuk është se ka një gjë për të bërë. Nuk është se ka punë. Ja, kanë 183.000 thonë vende pune në shtet. Mbaroi, u zgjidhën ato, u punësuan, ose dhe u qarkulluan, po më tepër se kaq nuk ka. Duhet kuptojmë që 1 në 3 persona të punësuar sot në Shqipëri punon në shtet. E kupton? Është një çmenduri kolektive. Pse ndodh kjo? Pikërisht për të hapur këtë mundësi që të kenë mundësi të bëjnë këto vendime qeverie që mos ta zgjatem, për të bërë këtë vendim qeverie që kanë bërë, atyre u duhet edhe një elektorat i bler ose i kapur peng, me mënyra të ndryshme nga i 50.000 lekësh i vjetër që kemi diskutuar deri tek tenderat miliona eurosh, ku ka 1 milion mënyra të tjera brenda për të. Janë ka shumë të lidhura me njëra tjetrën se cila për këtyre elementve. Ishte kënaqësi të kisha në studio Zotika Prata. Do të shohim çfarë detaje do zbulohen në vijim, por e sigurt është që ky është thelbi dhe edhe kajsa është duket mjaftueshëm i rënd. Shumë i rënd. Kënaqësi të kisha. Faleminderit. Faleminderit. Kemi përfunduar me orën 16, qëndroni me Suri Televizion, në orën 18 vjen Task Force Nacionila Meço, bashkë ritakohemi në orën 19.